Të ketë. Dhe mas 30 vitesh eksperiencë, ne pam dhe shikuam se klasa e politike në vend që të piqet, që të përmirësohet, që të jetë më hapur, të jetë më përfshirëse, ka një degradim total dhe mban zero përgjegjësi për çdo akt dhe çdo vendim që merr në raport me popullin shqiptar. Ka zgjësuar çdo lloj përfaqësimi politik. Në Shqipëri nuk ka më votime. Ka vetëm komandime. Kudo. Kjo gjë duhet marrë fund dhe këtë gjë do ta realizojmë të gjithë së bashku. Pyetje. Pranë 8 dhjetor, ora 12, në sheshin Demokracia në qytet Studenti. Po. Zotë President, Klementina Cënkollari nga A2 CNN. Nëse e kuptova drejtë, Zotë President, ju po thoni se do të nis një tubim qytetar dhe nuk do të largojnë aty, duket sikur do të jetë më shumë një grevë se sa një tubim. Pyetja e parë, kam edhe një pyetje tjetër, nuk e di nëse do i mbani shënim apo do më lini pyetje përgjigje. Unë bëra qartë që në 8 dhjetor fillon një lëvizje e re, fillon një dhjetor i dytë që nuk përfundon derisa populli shqiptar të fitojë atë drejtë që ja ka dhënë vetes vetë me referendum para 20 vitesh dhe që është bllokuar qëllimisht nga kjo klasë politike që të mos ushtrojë atë pushtet dhe demokracinë e vetë të drejtë për drejtë, për të vendosur për gjitha çështjet e rëndësisë veçantë që ai gjykon dhe për të cilat ai shpreh vullnetin, dhe kjo është e qartë që nuk do të përfundojë. Kjo nuk do të thotë që mitingu i 8 dhjetor do të jetë pa mbarim, pra do të vazhdojë një javë absolutisht. Kjo do të thotë që në të gjitha sheshet e Shqipërisë, kudo, do të komunikojmë me popullin. Nga sot presidenti është pal me popullin dhe me referendumin. Dhe do të bëj çdo gjë derisa populli të marrë në dorë fatin e tij përmes referendumit. Në mënyrë që populli shqiptar të mos mbetet më në mëshirën e partive dhe të mos jetë më viktimë e lojrave të partive. Po përkundrazi, të jenë partit, ato nën presionin e popullit shqiptar dhe të nënshtrojnë vullnetin të popullit shqiptar. Po kërkohet përmes kësaj lëvizje do të ndryshohet ligji apo kushtetuta, zoti president? Kushtetuta është e qartë. Ligji në zbatim të kushtetutës dhe të vullnetit të popullit shqiptar. Dhe pastaj do ndërmerren dhe iniciativat për referendum, edhe zbet fjala thjesht për një referendum, se nuk e zgjidh hallin e Shqipërisë vetëm me referendum. Hallin e Shqipërisë e zgjidh e drejta e popullit shqiptar që sa herë të gjykoj siç e parashikon kushtetuta se duhet bëhet një referendum, ta ushtrojë këtë drejtë. Dhe këtë ta dinë të gjitha forcat politike kushdo që është në pushtet. Që në qoftë se do të bëjë një ligj që cënon interesat publike, që cënon interesat popullit shqiptar do të përgjigjet me një referendum. Besoj se jam shumë i qartë. Keni ndonjë ide për pyetjen që do të shtrohet në referendum, zoti Meta, apo akoma se keni menduar këtë? Në datën 8 dhjetor do të jap një platformë të qartë, po e theksoj edhe herë, bëhet fjala për të filluar një epokë të re. Epoka e partive përfundoi për mendimin tim. Ato nuk mund të prodhojnë më as dialog politik të qëndrueshëm, as të besueshëm, as të bashkohen për interesin publik, as për interesin kombëtar. Gjithmonë do të bëjnë lëra të tilla dhe gjithmonë do të japin fajin njëra tjetrës dhe gjithmonë këtu do të vazhdojnë të pasurohet një grup oligarkësh dhe bandat do të qeverisin rajonet e vendit ashtu sikur se po ndodh. Kështu që kjo është histori që ka përfunduar. Shqipëria duhet dhe do të hyjë patjetër në epokën e referendumit. Kjo klasë politike dështoi në mënyrën më absurde dhe më të turpshme. E ka larguar vendin nga Europa siç nuk ka ndodhur kurrë më parë. Shikoni ka qenë Shqipëria në raport me procesin e integrimit evropian në vitin 2000 dhe shikoni se ku është sot. Shumë mbrapa ka qenë Serbia dhe Malizi dhe shikoni se sa përpara janë sot ato. Kjo është gjë që nuk mund të vazhdoj më kështu. Populli shqiptar e ka vendosur vetë me referendum të drejtën e referendumit. Dhe kjo e drejtë do të rikthehet dhe do të bëhet për zbatim shumë shpejt e detyrueshme nga vetë populli shqiptar që do të zgjohet anëmban Shqipërisë. Nuk ka gjë më transparente, nuk ka gjë më të ndeshme. Nuk ka asnjë rëndësi se çfarë janë. Janë socialist, janë demokrat, janë parti. Janë njerëz të barabart, siç e thot kushtetuta, e kanë votën të barabart dhe do të mbrojnë të drejtat e tyre kushtetuese përmes referendumit. Partitë dështuan. Shikoni, më vjen keq ta them këtë, po shikoni dele parlamentin. Me dele parlament do ecë Shqipëria para, do bëj reforma. Nuk vazhdon kështu. Ka humbur çdo lloj përgjegjësie, çdo lloj detyrimi ndaj qytetarit. Është rrëzuar i gjithë sistemi llogaridhënës.
Nuk mund të jetë kushtësia asë sistem demokratik, asë një sistem që mund të punoj në interes të publikut, në interes të poplit, në interes të kombit. Nuk ka, Shqipëria po shkon të atë pjetë dhe ne do të andalim të duke edhe në mundësim poplit. Poplit, jam i sigur, do të bëjë zgjidhjet shumë të mençur se i kanë bërë partitë deri tani, dhe në fund fare do t'i ndaj çështjet që do t'i dhe në referendum, do t'i ndaj me votën e tij. Dhe gjithë duhet t'i pranohen dhe duhet t'i nënshtrohen vullnetit të poplit duke fillu nga unë i pari si president i Republikës. Klesjan Omer, Report Televizion. Zoti President, ju thoni që nuk bëhet fjalë thjesht për një referendum, për çfarë specifikisht dhe ku prisni që çfarë... Bëhet fjalë që Shqipëria të qeveriset nga vetë shqiptarët përmes referendumeve për çdo gjë që ata e çmojnë të rëndësishme, sikurse parashikon kushtetuta e Shqipërisë. Doni ju për shkak të çamut të shprehet populli shqiptar? Patjetër. Me që se po bëhet gjithë këtë debat, do bëjnë reformë zgjedhore. Po, populli shqiptar të shprehet, deputetët do zgjidhen drejt për drejt nga populli, apo do vazhdojnë të emërojnë nga kryetarët e partive. Të dalin me opsionet, ta vendosin qytetarët e Shqipërisë duan. Presidenti të zgjidhet nga parlamenti, si që është, edhe ti thonë të kemi zgjedhur ne, prandaj pse ti nuk na shërben neve, apo të zgjidhet nga populli. E ti thotë gjithë, s'kam detyrim ndaj askujt tjetër, përveç popullit shqiptar. A doni zgjidhje për situatën aktuale ju? Po pa tjetër. Kemi një debat të shpikur nga parlamenti që donte të vidhte në mes të ditës një antar gjykatës shëtuse, që ta kthente gjykatën kushtetuese në një gjykatë pushtuese, ku populli shqiptar të mos fitonte më asnjë të drejtë. Shumë mirë, hajtë të shkojmë popull, referendum. Ja ku e ka këtu. Ku vendi? Me propozimin e jo më pak se një të pesës deputetëve ose me propozimin e Këshillit të Ministrave, mund të vendosë një çështje ose një projekt ligj i një rëndësie të veçantë të shtrohet në referendum. Ata për shembull thonë që rezoluta e tyre që kanë bërë ata, partia në kuvend, është ajo dhe nuk është dhe nuk njohin dekretin e presidentit apo sipas kushtetutës. Sepse ata njohin betimin të Lana të drejtësisë së Dvoranit dhe nuk njohin kushtetutën që ka miratuar populli shqiptar ose përfaqësuesi i popullit shqiptar me 140 vota dhe që presidenti e ka nxjerrë dekretin në respekt të kushtetutës. Të shkojmë në popull. Pyetje, jeni me rezolutën e kuvendit apo jeni me dekretin e presidentit? Ta zgjidhni të sqaroj popullit shqiptar. Ka gjë më transparente këtu? Ata thonë që po pengon presidenti reformën drejtësisë sipas tyre, sepse doan ta kapin tërësisht. Po patjetër, doni të bëni ndryshime ju të ishni kompetenca presidentit, patjetër, kushtetuese. Patjetër, referendum, duam të heqim presidentit 1, 2, 3, 4 kompetenca. Propozojni, pika 2, e ne 150 kushtetutës, u jep të mundësi. Propozojni dhe dalim në referendum dhe të vendosi populli shqiptar. Dhe në qofë se populli shqiptar me atë vendim, unë do të respektoj vendimin e populli shqiptar. Ja, kjo është shumë e thjeshtë. Pse është ka që vështirë? Zoti President, kam edhe një pyetje. Dhe vetëm referendumet për çështje të tilla, madhore, por edhe referendume lokale, rajonale. Duan njerëzit të shkatrohet Vjosa, që është një nga bukurit e jashtëzakonshme të Europës që ka mbetur. Po të vend në referendum atje të votohet edhe për këtë çështje. Për çdo gjë, për incineratorët apo që bëhen fshehurazi në kundërshtim me interesin publik edhe të komunitetit. Për gjithçka që gjykohet, ligji është ka qenë domosdoshmëri duhet ishte bërë para 20 vjetësh. Është bllokuar qëllimi që populli shqiptar të mos ushtrojë këtë drejtë. Populli shqiptar deputet nuk zgjedh. Në partitë e popullit shqiptar zgjedhje nuk bëhen përkundër se njerëzit të prestohen. Dialog nuk ka, asgjë nuk ka. Tani çfarë do të bëj populli shqiptar? Populli shqiptar ka vetëm një detyrë, që të mos ikin nga sy të këmbët. Të kërkoj të zbatohet deri në fund e drejta për referendum, dhe unë jam e popullit shqiptar. Unë personalisht e shikoj këtë si një mision për veten time dhe në momentin që do të rikthej këtë mundësi popullit të Shqipërisë, do të largohem edhe unë nga politika, bile edhe nga Tirana do të largohem, po jo jashtë shtetit, do të ikë në për rafting, do i presa të ju e gjithë, por e kam të detyrë, e kam të mision që popullit shqiptar të ja kursejmë këtë tallje dhe këtë poshtrim që i ka bërë dhe i bën çdo ditë kjo klasë politike. Dikush thoshte sot pse s'bën presidenti thirrje për dialog. Po çka ka bërë presidenti 2 vjet këtu? Çka ka bërë presidenti këtu 2 vjet? Vetëm thirrje për dialog, për përgjegjshmëri, ka bërë për të çelur negociatat. Çka ka bërë presidenti këtu? Përse nxori presidenti dialog atë dekretin se thash dialogun për zgjedhjet lokale? Që tulte palët tu për dialog, që të merreshin vesh të bënin zgjedhje normale, lokale, si ku do në gjithë botën, apo jo? Kush nuk erdi këtu? Dhe kush i minoi këtë gjë? Dhe i patë si ushtuan kushtet e Bundestagut? E diti. Kështu që tani, zgjidhja është vetëm referendumi, nuk ka zgjidhje tjetër në Shqipëri.
Absolutisht. Mos bani shpresat tek askush përveç referendumit dhe tek vota e juaj. Absolutisht. Çdo gjë tjetër është vetëm të humbisni dhe më tej kohë, edhe të vazhdoni të shikoni se si vendi bie gjithnjë më tepër në greminën aq të thellë të dëshpërimit. Zoti President, dua dhe një qëndrim nga ana juaj pasi pritet që t'ju shtohet një tjetër akuzë ndaj jush nga ana e majorancës në Komisionin e Posaçëm Hetimor lidhur me dekretimin e Marsita Xhaferllarit si antar gjykatës kushtetuese. Tashmë Partia Socialiste i ka mbledhur edhe firmat për ta depozituar në komision këtë akuzë. A keni ju një qëndrim lidhje me këtë? Faleminderit. Presidenti ka këtë qëndrim që u a bëri të ditur këtu. Me dele deputetët, presidenti nuk ka asnjë shqetësim. I ka respektuar më shumë se ç'duhet, siç e keni vënë re ju vetë, gjatë gjithë i procesi, presidenti ka vetëm një raport tani me popullin shqiptar. Kaq. Edhe të gjithë atje në 80 orë, në orën 12, vetëm me flamuj kombëtar. Asnjë flamur partije nuk pranohet. Dhe janë të ftuar gjithë vinë, pavarësisht nga bindjet politike që kanë apo që nuk i kanë. Faleminderit, edhe miru pashën se u bë vonë.